ka qujt mashtrus kryeministrin aktual, disha me bo një pytje, a ndini veten të mashtrum nga Albin Kurti kur jeni bashku me ten kohen e Vlanit? Tani, existe një propagandë e madhe si ne ja kemi dhe në fuqin, në këtë rrash si Alianca e Nisma, gjatë opozit bërës, edhe le dërkaja ishte pjesë. E vërtit është më ndryshe, Kosova është ndërtu edhe mendimin e bashkisë ndërkëmtare si shëshëri e lirë, ku pas pushtetit gjithë do të ketë opozit. Edhe realisht demokracia jonë është mjaft vibrante, mjaft dinamike. Po mendoj që zakonisht opozitën e forcon pozita. Pra, çdo opozit e forcon pozita. Ta zhom Alianca ka rritje, tash është 14% në urumtime serioze. Edhe ne këtë rritje kemi falë edhe Kurtit, edhe vetëvendosjes. Pra, nuk mund ta quaj se kam qenë i mashtruar, kur unë në një kohë kam besu edhe kam kundërshtu Zajednicën si formë të Republikës Srpska. Edhe menoj që ato protesta, jo se kam pas ndikim direkt me ndim gjykatës, po e kanë nxit atër presidentin e venit që ti drejtohet gjykatës kushtetuese dhe kemë vendimin e gjykatës kushtetuese, që mendoj që na ka konizue, e ka shtin kontrolat çështje. Nikosisht edhe ato protesta, edhe jo ai kundërshtimi i unit atëhershëm për demarkacionin, na ka ndihmu që të mos sabotojmë marrëveshjen e 2015-s të vetme, po në paku me dy dokumente tjera me fuqi ligjore. E njëjtën fuqi ligjore që ja kemi dhënë marrëveshjes, u kemi dhënë edhe dy dokumente tjera që janë njëni tre i ligjit. Që të thotë ne kemi rujt drejtën në teritor në bazë të tri dokumenteve, i pari, i dyti dhe i treti, e dy e kërkojnë korrigjimin. Pra, nuk kam qenë i mashtru, kam bërë detyrën time të opozitarit atëherë, edhe ju siguroj që nuk e ka rrit Albin Kurti në ai bashkëpunimi imi e Nismës, si shumë dëshirojnë me e thanë, disa partije kanë thonë, edhe po çdo herë, çdo herë edhe Zeka e konstaton vazhdimisht ato. Mendu që ka fuqizu. Po unë mendoj qeverisja e rrit opozitën. Pra, pozita e rrit opozitën, jo partner në opozitë. Vetëm zoti kryeministër, a di ku e kam argumentu mendimin tim? T'lutem. Ku ju ndat ju, ai s'mui kemë qit shumë njerëz në rrugë. Po, në vazhdimësi, në qëse shikon procesin vazhdimësi.